Debati për dhënien e statusit investitorit strategjik bashkëshorti të ministres Olta Gjaçka është spostuar në parlament ku deputeti Agron Shehaj pati kërkuar edhe një interpelancë me kryeministrin Edi Rama, i cili mungonte në seancën e sëntes. Thelbi kësaj interpelancë ishte vendimi që ka marrë kjo qeveri në shkelje të kushtetutës për të pasuruar ministrin e vet. Ky është thelbi. Për këtë do të vinte kryeministri këtu të jepte përgjigje. Dhe në fakt, kryeministri nuk erdi, ministri Gjaçka nuk është, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste nuk është, sepse kryetaria e kuvendit, pavarësisht se unë kam bërë kërkesën për interpelancë në datën 15 maj, të vetme ndejnte që gjeti edhe gjykoi të arsyeshme për të vendosur interpelancë ishte ditën e samitit në Bruxelles. Fjallën e mori edhe ministrja Olta Gjaçka, e cila u shprese përfitimi statusit të investitorit strategjik nga bashkëshorti i saj, jo vetëm nuk është në shkelje të ligjit, por sqaroi mëtej që i vetmi përfitim që ai ka është vetëm garancia për shezlong për para hotelit që do ndërtohet në pronë private. Përgjigja e shkurtër është që jo, nuk kam shkelur asnjë ligj, as unë, as bashkëshorti im, as qeveria, as kryeministri, as kush. Si investitor strategjik, nuk ka përfituar absolutisht asgjë përveç sigurisë juridike për të pasur përparësi në lidhjen e kontratës përvitshme me bashkin për të vënë shezlon për para hotelit. Pasaj fjallën e ka marrë sërish Shehaj që këmburi për shkelje të kushtetutës, por theksoj se ministrat po bëhen me resorte për mes korupcionit në 8 vite qeveri. Ku i gjetët milionat, zëhet ministrat? Mbaroj koha e ku i gjetët milionat? Bëjt transparent, dilë! Në munges të kryeministrit Rama, në interpelancë doli ministri Elisa Spiropali që shkaktoi edhe debate në distancë me deputetët e opozitës. Pusho, pusho, ti pusho, se ti e i pari i kalkaroce. Një tuf burrash që përtasin nga vendi se turpi madh ul zërin ti.